paradoksalisht kjo neve vetëm sa na ka mobilizu. Në që kuptim ju ka mobilizu? Na ka mobilizu për shkak se... Ju ka mobilizu ju apo votuesin? Neve na ka mobilizu, neve edhe votuesit normalisht, për shkak se ne po komunikoj me qytetarë dhe nuk jenë as pak të kënaqur me këtë koalicion që është arritur. Sepse qytetarët qartazi po e shprehin nevojën për ndryshim. 52.5% kanë dalë që duan ndryshim. Por nuk ka fitu Zodegjini pa ballotazh. Po të fitonte pa ballotazh, mbase edhe mund ta legjitimonim argumentin që jo s'ka nevojë për ndryshim. Mirë po, jo. Dhe tash çfarë ndodh? Partitë të cilat përgjatë tërë fushatës elektorale e kanë kritikuar ashpër Zotin Gjini për politikat e tij mjedisore, infrastrukturore, urbane etj, rreshtohen për krah të tij. Të rreshtohen, ju a nuk tentuat të fitonit mbështetjen e tyre? A bët përpjekje ju për të pas mbështetjen e tyre? Po, kemi pas përpjekje. Me kën, me LDK-n? Me LDK-n, me PDK-n jeni munduar? Pse me LDK-n? Sepse mendoj që kemi tërguar dhe një lloj konsistence të nivelit qendror. Tash unë kuptoj ka njëherë që ta zam një koalicion që i kishte konvenuar Zgjakovës, nuk kishte me i konvenu Pejës. Kjo është të qartë, por rrethana specifikat lokale në ato që determinojnë koalicionin. Prandaj lëvizja vetëvendosje u kalon nën autonomit të plot politike, vendimarrjen për koalicione, përderisa një koalicion është në funksion të ndryshimit. U kalon nivelit lokal? Po. Juve personalisht do të thotë nuk ju ka penguar, po me PDK-n keni provuar të bashkoheni apo po ndiqni lindjen e qendrës? Kemi pas disa kështu biseda jo fort të strukturuara, më falni. Më shumë ndoshta kanë qenë spontane, nuk mund të them që kanë qenë të organizuara kështu, po unë kam shpreh vullnetin për bashkëpunim, po t'ju them të drejtën, prej PDK-s nuk kam prit shumë, për shkak se PDK-ja është një aleate tradicionale e AKS në Zgjakovë. Dhe prandaj nuk ka qenë insistimi shumë i madh. Insistimi ka qenë më shumë për LDK-n, edhe për shkak se ka qenë në opozitë, dhe së bashku unë kam konsideruar që do ta krijonim një sinergji të ndryshimit. Ju që keni përpjekur që të arrini një mundësi bashkëpunimi me ta. Po tani, ata që si ju mbështetën ju, po thoni që ju forcon ky fakt nëse nuk ju mbështesin ju. Po, na forcon ky fakt për shkak se... Ka kjo nëse ju fillimisht keni lutur që t'ju mbështesin, ata nuk duhet t'ju mbështesin. Tani pse, çfarë favor ju bëjnë ata që nuk ju mbështesin? Na bëjnë favor për shkak se të gjithë po bëhen së bashku kundër ndryshimit, ndërkohë që lëvizjes vetëvendosje i mbetet një koalicion me qytetarët për ndryshimin. Unë jam i bindur që edhe këto koalicione, sidomos koalicioni i LDK-s, nuk e transmeton vullnetin politik të elektoratit të LDK-s. Nuk e transmeton.